Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në lëndën e teknologjisë së informacionit dhe të komunikimit të flasim për temën për kufizimin webit dhe opsioneve të avancuara të browserave. Çfarë përmban? Fillimisht shikojmë çfarë është webi. Webi është një rrjet, është emri i zakonshëm i rrjetit mbar botëror, ndryshe cilësohet World Wide Web. Dhe ose ndryshe themi që është një nën grup i internetit i përbër nga faqet që mund të ndërlidhen midis tyre me hyperlinks. Le të kujtojmë dhe një herë çka kemi thënë për web browserat apo shfletuesin, i cili është një program që instalohet në kompjuter dhe që shërben për të hapur faqet e internetit dhe skedarët përkatës. Dhe ja ku janë disa ikona. Çfarë të mësojmë tjetër në këtë mësim? Për të zgjedhur motorin që dëshirojmë në Google Chrome, të mësojmë hapat që bëhen në këtë rast. Cilat janë hapat që ndjekim? Së pari, hapim browserin Google Chrome. Së dyti, klikojmë të butoni me tre pika. Së treti, zgjedhim settings dhe të search, zgjedhim opsionet që ofrohen. Pra, zgjedhim butoni me tre pika që dikush mund ta ketë me tre vija. Pastaj, të kjo faqe dialoguse, zgjedhim settings dhe më pas, hape dritarja e tillë, kur të search, ne zgjedhim opsionet që ofrohen. Çfarë të mësojmë tjetër? Të mësojmë se si mund të përcaktojmë dhe faqen kryesore, ndryshe home page. Faqa kryesore është faqe që ngarkohet ose hapet kur klikojmë në browser. Shumë kanë si homepage Google, motorat e kërkimit Google apo Bing. Google i ka këtë pamje dhe Bing është në këtë format. Çfarë të mësojmë tjetër në këtë orë mësimore? Ruajtja e faqeve të preferuara. Në fakt, gjatë kërkimit në internet në mund të hapim shumë faqe, njëkohësisht. Por, gjatë kërkimit njëra na pëlqen, tjetra jo. Dhe kështu që ne të mësojmë se si mund t'i ruajmë ato faqe të preferuara për të cilat ne t'i rihapim sërisht. Atëherë, si veprojmë? Shkojmë në faqen që duam. Klikojmë me të djathën Bookmark This Tab. Ose CTRL plus D. Vendosim një emër dhe e përzgjedhim dosjen ku duam ta ruajmë. Pastaj shtypim butonin Done. Për ta gjetur përsëri, mjafton të hapim browseri dhe të zgjedhim Bookmarks dhe Show Bookmarks There. Pra, siç thamë, të e hapshim fillimisht e tre pikat, pastaj të hapet kjo dritare, Bookmark, kalojmë tek CTRL plus D apo Bookmark This Tab, dhe pastaj vendosim emrin dhe tek folderi që duam apo dosjet që duam dhe pastaj done. Në qoftë se të kthehemi tek faqja që kemi përzgjedhur dhe që na pëlqen shumë, përsëri të njëjtat hapa të ndjekim, por këtu të klikojmë Show Bookmarks There. Dhe kështu mësuam si të regjistrojmë apo të ruajmë faqet e preferuara tona. Cilat janë opsionet e avancuara të browserave? Në fakt, pasi ne kërkojmë një informacion, për shembull për librin, dhe pastaj mësuam dhe për fjalët kyçe që sa më shumë të themi tok fjalëshin apo ta specifikojmë, akoma më shumë zvoglohet rezultati i kërkimit. Këtu kemi edhe një opsion se si ta ngushtojmë akoma më shumë rezultatin dhe ta bëjmë më specifik. Por ku gjendet kjo? Në fakt, tek faqja e Google-it, kemi dhe cilësimet dhe mjetet. Ne të klikojmë cilësimet, dhe cilësimet të zgjedhim kërkim i thelluar. Pas e klikojmë këtë, në hapet një faqe e tjilë. Dhe këtu, përbri, kemi në atregojnë se me qëfar të plotësohen këto. Për shumëll të gjitha këto fjalë, pikërisht libër për fëmi që thamë, apo ndë një fjalë tjetër, ose numra duke filluar për shumëll në vitin ku i duam librat, në vitin 1970 dhe në 2020, librat për fëmi, e të tjerë.
dhe këtu i keni akoma dhe të sqaruar më imtësisht. Pjesa tjetër përsëri vazhdon. Na tregon çfarë gjuhë duhet të zgjedhim dhe këtu ka një shigjet ku e tregon të gjitha gjuhët në botë. Rajonin përsëri keni një shigjet ku tregon rajone të ndryshme. Keni freskimin e fundit të të dhënave. Përsëri ka një shigjet ku tregon opsione të ndryshme. Kemi domenin, shfaqjen e kushteve, pra kudo në këtë faqe mund ta vendosim. Këtu keni akoma sqarimin më të imtësishëm, më të detajuar dhe kemi dhe safe search. Këtu dalin dy rezultate, fshir rezultatet me përmbajtje të papërshtatshme dhe kjo është e mirë për ju të klikohet fëmijë të dashur, sepse mund të dalin gjatë kërkimit në një material që vërtet është i papërshtatshëm për ju. Dhe të tjerat. Dhe në fund klikojmë kërkim i përparuar apo i thelluar. Dhe çfarë na del? Na dalin. Na del në fakt kjo tabelë. Por këtu kam dhe një tabelë tjetër për të krahasuar. Pra në qofse kemi klikuar fillimisht libër për fëmijë, rezultatet janë 3.690.000 për të realizuar për 0.61 sekonda. Pra 0.61 të sekondës ka realizuar këtë kërkim. Një kërkim të thjeshtë në Google. Por në qofse ne të bënim, si pas hapave që mësuam, kërkimin më të thelluar, të shikojmë që rezultatet zvoglohen 38.600, e cilë realizohet për 0.29 sekonda. Pra 0.29 sekondit. Dhe po të shiofim, këtu është, po të shohim, këtu është më e mbrojtur materialet, shikojnë nga imazhet, shikojnë nga materialet që ju jepet, pra atë që ju keni kërkuar është më i mbrojtur nga gjërat e papërshtatshme. Çfarë mësuam? Mësuam për webin, shfletuesit, mësuam se si të bëjmë faqen kryesore, homepage, mësuam dhe si të ruajmë faqet e preferuara dhe se si të bëjmë një kërkim të thelluar për materialet e përshtatshme për ju të dashur fëmijë. Faleminderit, një kohë të bukur, miru pafshit.